Grupi militant Hamas mirë përsi për sulmin terrorist që ndodhi mbrëmjen e së martës në Jaffa, pranë kryeqytetit izraelit. Ngjarja ka ndodhur në zonën e Jaffës, ndërsa më sot dy autorët e sulmit u ekzekutuan menjëherë nga policia izraelite. Dy autorët zbritën nga hekurudha dhe hapën zjarr me armë automatik mbi njerëzit që prisnin në stacionin e trenit, duke lënë kështu të vdekur 7 prej tyre. Gazetari Top Channel, Artur Bibe, i cili ndodhet në vendin e ngjarjes, raporton se qytetarët izraelit kalon kurora me lule në nder të viktimave. Irani ka nisur kështu hakmarrjen duke lëshuar qindra raketa në territorin izraelit. Më herët është raportuar se ka pasur një shpërthim në Tel Aviv dhe tashmë sirenat paralajmëruese po bien në të gjithë Jerusalemin. Në një postim në rrjetin social X, forcat mbrojtëse të Izraelit deklarojnë se të gjithë civilët janë strehimore, ndërsa raketat nga Irani vazhdonin që të hidheshin mbi Izrael.